Do të rikthehemi sërish tek Big Brother VIP Kosova, duket se debati i Lindës dhe Ganiut është komentuar së shumti edhe nga banorët e shtëpisë. Madje një video ka qarkulluar në rrjet dhe ka marrë komente të shumta teksa shihet Linda Halimi e cila është prekur me të vërtetë shumë. Lipja dhe Ardi kanë biseduar për debatin që ndodhi mbrëmë mes Lindës dhe Ganiut, teksa ky i fundit përdori dhe fjalët ofenduese ndaj banorës, duke i thënë se ajo i ka kthyer shpinën familjes së saj për një bashkëshortë të huaj dhe me ngjyrë, gjë që nuk u prit as pak më nga këngëtarja, e cila shpërtheu në lot pasi fjalët ju duken të rënda dhe se ti kaloj çdo cak njerëzor. Madje në një moment Ganiut i thotë që unë i festoj festat me familjar, ndërsa ti nuk ke me këtë festosh, pasi nuk të flet askush. Shqipja gjatë diskutimit tregoi se debati kishte eskaluar mes tyre si shumë, kurse Adri ja ktheu, po ajo ofendoi njëri tjetrin shumë në debate. Në një video e cila ndan në rritin social X, Linda shihet shumë e prekur emocionalisht nga ky debat, teksa afër gjendet banorja tjetër e shtëpisë Shipe Hysenaj.